Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Luiz Ejllin dhe Olta Gixhari janë dy nga rivalet e shtëpisë më të famshme në Shqipëri. Së fundmi, kanë qenë duke u qëndruar në aeroport të shtëpisë ku dysha kanë pasur një përplasje. Do të vidita që nuk do të kërsehem më, o Luiz, më zbesi gangsterr këtu brenda. Nuk je, je një miosh i vogël, të shoku shi dhe di se çfarë ke bër, nuk e mban dot. Sa gjatë do të kemi punën bashk, çfarë ke bër vetes, ti je llumi i shoqërisë, fundi i kazanit, çfarë llumi që je, u shpreh ajo. Në anën tjetër patë edhe një kundërpërgjigje nga Luizi, teksa shtoi: "Mendoje mirë ditë, nuk e kam bër gangsterë me askënd, e ke gabim, nuk bëj as gangsterin, un kam ardhur të luaj këtu." Ka përfunduar ai.